Jemi rikthyer pas hapësirës publicitare dhe sigurisht pasi keni ndjekur ofertën e radhës nga BBC TV për të vjuar me recetën e dytë për sot me zonjën Vjollca. Po gatuajmë pene. Po, pene me mascarpone dhe arë. No, të bardha, do të them. Po, të bardha, do të them. Okej. Është një recetë e shijshme, mua më pëlqen. Okej, dhe kombinon shkëlqyshëm. Me recetën e parë. Shumë mirë. Po, mos kisha këtë, do kisha vendosur edhe ca copa patate. Okej. Shohim bashkarisht recetën tani grafikisht dhe më pas fillojmë edhe shpjegojmë të gjithë përbërësit edhe gjithë mënyrën se si do të gatuhen bashkë. Ndërkohë që zonja Vjollca, siç e shikoni, ka vënë penet dhe... Po, dhe një qep që ta tres edhe një qikë, se s'ka ardhur aty ku duhet. Po bëjmë makarona me mascarpone, siç tha zonja Vjollca, për të realizuar këtë recetë, ne po iten 320 gram mascarpone, jo, 320 gram makarona, lapsësimi vogël, një qepe vogël, një thelbi hudhur, 50 gram pancet, duhet gjithashtu 250 gram mascarpone, kryp, piperizi, borzilok dhe 50 gram arra. Tani, këto arra të nga më përshtypje duhet të prejen, apo jo? Pa. Dhe po filloj t'i presë, mi jep një shpatë. Por në. Kjo është shpatë? Shpatë. Të gjitha i to? Të gjitha. Gjitha. Shumë një. Atere, këtu qepa, po mundohem që ta presë mirë, duke i hedhur nga një pikë herë pas herë. Okay. Këtu ke qepa kam hedhur dhe një thelpi hudhër, të cilën në fund, si që shikoni, do t'a largoj dhe t'a hedhë. Është këshu, e paprerë. Vetëm për të aromatizuar vajnë. Ndërko, makarone do t'i lëmë nësë është minutajë, 11 minuta, sa që ishte kjo paketa që kësha unë. Po. Ju t'a lini 1 minut, 2 minut më pak, duke logaritur pjesën që ne do t'i përzim të gjithën së bashku. Ka që të imta? Po, aqë, janë fiks. Në regu. Tani, këtu, si që shikoni, unë pancetën, unë të mërë një dhe spek, e kam thekruar dhe e hedhë këtu, se ndryshe do të më duhe një ko shumë gjatë. Mund të thekroni në shkëllqyshëm duke hedhur herë pasere nga një cop, nga një pikuj. Oke, e ndimon. E ndimon. Nuk e lo që të digjet e tjere tjere. Ta. Shumë mirë. E largoj hudrë. Dhe këtu tani, do të hedhë mascarpone. Të gjithë mascarpone të qepa. Jasë të heqën tani atë tasat. Të heqë, i heqë dhe unë, nuk ka problem fare. Jo, vëmohin atje, sepse mund na... Nësë kime rak heqë. Helbete. E të razojmë këtu, dhe për ta holuar, do të marim nga uj i makaronave. Oke. Mirë, lidhen mirë. Është shije interesante. Po, po. Një recetë me zetare, së mund të aqëvajmë të. Po italiane? Italiane? Po që e mascarpone, po vajte ke konadi. Zërë, se këshkuar në Itali. Këshku në Itali. Po, e vërtet është. Po vajte të konadi, atje këshkuar në Itali. Shtojmë dhe ujnë. Po. Kujdes ke kripa, se ujë i makaronave ka krip. Dhe lëmë tani në qikë kështu. Zonja Vjollca, së dija të kam pyetur, zakonisht pushimet i ke qef në mal apo në det? Se adip se pëtë pyes, më kujtuar nani, emri asaj telefonuat se së Rugova dhe Samir dhe më thonë, në Rugov ke qëndo njëherë? Jo, s'kam qënë. A sa vëtë ku që është? Rugov, në pej, për zona 5, Kosovë. Po, po, kam qënë, pa. Po, po, me ato malet e larë, po, kam qënë. Ndë gjo, thash se kishë në i Rugov tjetër këte nga... Jo, jo, një Rugov... Se unë hartën e Shqipërisë e njofë, thash se zbëmba ki. Jo, helbete, nuk i di. Po, në i fshati e mruar tani kote... Jo, jo, unë për atë Rugov e kishë atë të pejës. Jo, kam shkuar. Kosovë kam shkuar, kam shëtitur gjithë Kosovë. Shumë i bravo. Vënd i bukur shumë është. Shumë i bukur. Në Tropojës kam shkuar. A është edhe më e bukur se Kosovë. Tani, edhe mua nuk më besohet se si kam ndruar. Se në moshën tuaj, mua mundësisht të me hidhje në plash, pa aty ku ishte miza e lisit, mundësisht më zgjindë e vënd, ku t'u lesha unë. Tani jo, tani dua t'jem unë, qëllir, edhe pishat. Pisha, jo detë, ha? Jo. Do malë. Valaj. Dua një vënd të qetë, t'kem një liber. Mirë do ishte. Dhe janë pushimet e mija më të bukët. Ideale, bravo, shumë. Ja, kështu janë.
Ka nga ata që duan kështu, ka nga ata që duan dhërmira. Po po, jo, s'ka lidhje fare, jam shumë. Unë me dhërmiun shkoj diametralisht. Shkoj unë diametralisht kremë ty. Shumë fare pak kripë. Të kundërs. Pak piper. Borzilok, majdanoz, çati u gjindet. Ama borshi për shembull? Po. Është shumë i bukur. Ti bukur është. Shiko. Ne kemi plazhe. Për rivjerën tonë s'ke çfarë thua. Është vërtet është, është vërtet. Po pra. Veri, jug, edhe në Shqipëri të mesme, kudo. Riviera jon, po dhe riviera e Kroacisë është... E di se kam qenë. Ç'të të them. Domthon pa shkuar më larg. Është mezdeu është i bekuar, në realisht. Është i bekuar për rivjerën që ka dhe është afër, mund të zgjidhni se, okay, jam dakord që njerëzit të bëjnë pushime në Shqipëri, pse jo? Po edhe të shëtisin pak. Të shofi këto vendet e Ballkanit për shembull. Ka një që s'kam pa Shqipërin. E më mirë, i ke parë të gjitha vëndet e Balkanit i zonja Vjolca? Se ti uthton, ti e njëri, pra ndaj e pjus zonja Vjolca, o nuk është njëri që rrinë në shpi. është njëri që uthton. Uthtoj. I ke parë vëndet e Balkanit? Ma që do një Kosovë po një. Qa fletë me përmenç. Përmenç. Po. Për shumë, gjithë ju duke të qudishme, por kam qënë para ta vitesh, në fakt, në Beograd. Jo, s'kam qënë Beograd. Dhe është një qytet shumë i bukur, realisht. Shumë kam thënë që është shumë i bukur. Dhe kam kaluar shumë mirë. Dhe njerëzit janë me shumë kulturë. Dhe janë shumë të kulturuar, janë njerëz shumë të mirë. Dhe s'ka lidhje fare me politikën që bëhet. Ne stimi këtu për politikën, unë kam thënë. Jo, s'ka lidhje fare njerëzit. Gjina është e dhe gatuajnë shumë mirë. Au, sa mirë gatuajnë ata. Gatuajnë shumë mirë. Shumë për afër të gatimit. Për shembull, me Kosovën. Po. Janë. Dëgjoj, vendet e ftohta gatuajnë. Po po, e vërtet. Kanë ca gjëra në gatim me rusët. Se slav. Po, se me slav. Për shembull, ne specat, me që më... Ne specat tradicionalisht i vendosim vetëm në furë. Specat si? Specat e mbushur. Tavë me speca? Tavë me speca. Ato i gatuaj në tenxhere, që të të them. Dhe ja prakët, ne për shembull i bëjmë të thata, me shumë fare pak lëngë, mund t'i bëjmë, jo ja prakët, sarmat. Sarmat. Ato i bëjmë me lëngë, po specat me lëngë që kam grënun të mbushur, të gatuara në tenxhere, pa u vendosur fare në furë, në Bosnjë, të lëpije gishtë. Ashtu, o, të na i bosh një ditë? Tani nuk e dje, do t'i realizoja shumë, po do mundohem. Në shpi kam bërë dhe mirë. Kam dalë, interesante. Kam pëlqyer. Një formë interesante. Shiko, kulinaria është shumë e pasur, Ballkani shumë i pasur me kulinaria, janë të mbledhura shumë kultura, dhe pa diskutim që ka hajt mirë në Ballkan, hajt mirë, hajt bollshëm dhe hajt lirë. Kur them Ballkan, nuk dua ta lokalizoj vetëm Shqipëri, edhe në Maqedoni hajt shumë mirë, në Kosovë po e po. Ato nuk i kam shumë shefën. Po dhe austriakët ka të shumë. Austriakët? Më ku ma kujza, austriakët. Dhe gjo, kam bërë një salat me fasule në Austri në Vjenë, që ishte si që janë ato banakët plotë, Po më thënë, aty bëja beli që isha shqiptare. Unë, se... Jo futë me koke, di. Të gjithë mërnin nga një luga, që pasurë, Ne të gjithë më vitejnë që këtur, po me thënë të drejtën nuk mund të rezistoj ato se ishin të mrekullu. Valla. Salat. Jo me fasulet më dhe, fasulet vogla. Mua së po vjen turp fare, ku ka të bëj me ushqimin, po fare. Shiko, e disi shpuna, kënaqësia triumfojnë mbi turpin. E normale, nuk diskutohet, është shumë e mirë. Hajt mirë, ka gjërat mira shumë, realisht. Në Beograd kam gënë, për është ishte një gjë me ajk, me një top të madhe ajk e si, për më dhënë ishte... Po që ishin ato? E përse taj më tani du të më kujtohet një, se u bënë ca vite. A, si? Me gjë me speca ishte, ishte një loj si bëqim tave individuale, një restorant tipik sërb, ku kështë dhe muzik patriotike sërbë, dhe flisja Shqipun, mes ati restorantit, e maqinoje, më shqipin këshu shtremët. Dhe kaqë. Po, hajtë mirë, dhe është qytet shumë i bukur. Dhe më thonë, nga krye qytetet e Balkanit, unë e klasifikoj, okej, përveç Athinës, edhe Athina shumë e bukur, e klasifikoj si një ndër krye qytetet më të bukurat Balkanit, edhe Zagreb është shumë i bukur. Se Balkanin e kemi shëtitur mirë. Tani këtu do t'i lëm 2 minuta. Pa. Nuk të lodha aty, me që ishe duke folur, i rash shkurt me këta. Se do shkojmë që i bëjmë pazar të i në randzi. Shkojmë ja tani sa të gatuhet kjo, në shkojmë kërë në randzi. Ka që përfëtuar. Ja të kësh. Pa arrat kur i hedhim, në servirja apo tani? Në fund fare, në basi e të argojmë. Okej, shumë. Të hedhë një sy edhe tavës.
I hodhë enkas kaq të lëngshme, që ta përthithin vetë se duan dhe 2 minuta fash që të arrin atë zjerin si që duhet. E kam ullur temperaturën, jonë temperaturë lartë dhe është një pjatë shumë e shishme. Dhe në pamjet partë të thua që është panë. E duke si pana në faktë, si ku janë pene me pana. Por nuk është panë. E, është masë skarpone. është një shkallë më naltë. është masë skalcone. Mirë, tani të shkojmë të bëjmë pazar tek në randë. Një produkt fantastik, shumë i veçantë, vjen në këto momente. E ndjekë. Manat goji, ose si që një ndryshe goji beri, janë zgjidhja ideale për një mëngjes të pasur me gjitha vitaminat dhe antioksidantët. Një goji beri e gjallë ka mallësin e majës së gishtit tuaj të vogël dhe e kanë përjadhjen nga Azia, sidomos nga Kina dhe Europa. Në zonat të ndryshme, i quajnë wolf berries, ose mana ujku, apo dhe goji tibetiane. Ato kanë një nuancë natyrale e ëmbëlsie dhe kanë fara të cilat kanë fiber dhe i japin një cilësi të këndshme këtij ushqimi. Këto mana 100% natyrale mund të ndihmojnë në rritjen e sistemit imunitar, shikimin tuaj dhe të mbrojnë mëlçinë. Manat goji përmbajnë 8 nga 9 aminoacidet esenciale dhe kanë 18 aminoacide në total. Përmbajnë 500 herë më shumë vitamin C se sa portokalli. Vitamina C është veçanërisht e dobishme në mbajtjen e një sistemi të shëndosh dhe shëndetin kardiovaskular. Ato mbajnë gjithashtu sasitë e larta të vitaminës A. Manat goji janë të shishme në përzierje me drithrat, kos, në supra të ndryshme, në bërjen e një pije të shëndetshme, apo dhe një çaj të ngrohtë. Në formën e tyre të thatë, manaferat goji kanë një ëmbëlsi të butë dhe janë pak të afta. Mund të riformohen në ujë të nxehtë. Ku kokrat e kuqe goji riformohen, ato marrin një ëmbëlsi. Këtë produkt me vlera të jashtëzakonshme për trupin ton, për shkak të përmbajtjes së lartë të antioksidantëve dhe të gjithë fitoelementëve të tjerë, mund ta gjeni tek dyqanet Neranzi. Manin e kuq kinez me cilësi të lartë, më të lartë në treg. Goji Berry ose manat goji, i kemi njohur në këtë moment dhe mund të gjeni në të gjithë rrjetin e marketeve në Ranzi, i gjeni edhe paketime të vogla të cilat ju ndihmojnë që ti konsumoni me gramaturën sa të dëshironi, janë shumë të mira. Sa dëshironi, sa duhet. Sa të fikin tërë ato. Ja, goji janë mira shumë. Goji Berry unë kam njohur para 4 vitesh për herë të parë, nuk i kisha parë kurrë dhe nuk e dija që ekzistonin. Dhe madje mbaj mend kam dalë me një kosht të madh me Goji Berry në mes të sheshit Skënderbej dhe i pyesja njerëzit. Në një emision tjetër, që nësi ka, i pyesja njerëzit që e kuptoni që është dhe nuk e njihnin. Nuk e njihnin, ju nuk e keni idenë se çfarë produkti dhe çfarë vitaliteti na jep Goji Berry. Provojeni dhe do të mbesoni. Dhe ju nuk e keni idenë se çfarë pjatë është kjo. Absolutisht je kemi idenë se jate ke kemi. E do ja ngutim atë pirunin vetëm pas pak. Shi tek janë penet me mascarpone që zonja Vjolca realizoi si recetë të parë. Ju pëlqen shumë, jam i sigurt për këtë. Nuk duhen lënë më në zjarë, kaq. Përveç 2 minuta ajo u bëmye, vajti në masën e duhur. Tani, unë do nxjerr sazhajakun, nuk jam i sigurt nëse është realizuar receta e parë, sepse ajo ka mish. Mendoj që do tash 35 deri në 40 minuta. Dhe ambisat e llogarisin vetë kohën nëse ka kaluar 40 minuta, 35 minuta që kur i kemi vendosur, jo. Atëherë duhet edhe një 10 minutë. Duhet edhe 10 minutë, e do kjo, po 10 minuta ne nuk e kemi. Po ne do nxirim aty ku jemi. Ja, shumë bukur. Atëherë në pjatë do ta servirim duke nxjerr një shishje bardh. Po. Dhe këtu në anë të pjatës, spec, domate dhe pak lëng. Shumë e mirë. Se nuk do thahet. Jo, jo. Do të ketë një çik lëng si salcë dhe mendoj që është një recetë e zakonshme për të kaluar një ditë. Shumë e bukur. Shumë e bukur, shumë e veçantë dhe e lehtë për t'u gatuar mbi të gjitha. Zonja Vjolca, të lumshin duart. Faleminderit. Jo prit, mos e thuaj posolatin se të gjitha, do thuaj vetëm pas pak. Të gjitha recetat e zonjës Vjolca keni mundësi të ndiqni në rrjetet tona sociale, keni mundësi të ndiqni në YouTube në kanalin ton Rreze Dielli Official. Aty keni të shfaqura jo vetëm videot dhe fotot, por keni të shfaqur dhe gramaturën dhe mbi të gjitha përshkrimin e të gjithë recetës se si realizohet. Pastaj në Facebook, në Rreze Dielli dhe në Instagram Rreze Dielli Report TV keni videot, keni të gjitha informacionet. Na klikoni se jemi një komunitet që duam të rritemi dhe t'ju japim sa më shumë ndihmë edhe të gatuajmë së bashku e të shijojmë pse jo. Zonja Vjolca,
Bashkë mirupafshim. Bashkë mirupafshim. Okej. Tashmë ne do të kalojmë në tjetër stat të programit, sigurisht do të shkojmë për të parë ofertën e radhës që BioLab ka për ditën e sotme. Mëtej, është edicion informativ i paraditës, quhet, po i orës së 10, është parashikimi i motit, pastaj rikthehemi në studio, unë Bela dhe i ftuari i ditës së sotme. Qëndroni me ne. Mirupafshim. Thank you.